Përshëndetje. Siç e morët vesh, unë quhem Meisi Haxhiu dhe jam 12 vjeç. Unë pëlqej më shumë që të flas në publik dhe të këndoj kur jam duke ecur me makinë. Por tani do t'ju tregoj një histori që më ka ndodhur, një histori me seri. Babi im ka një makinë të re Mercedes, një kombinim blu i errët dhe me shirita metalizato. Herën e parë që e pash, e adhurova, o Zot sa e ëmbël që ishte me atë shkëlqim që kishte. Unë e pash dhe e vështroja me aq kënaqësi sa nuk e keni idenë. Dhe trupi i saj ishte si krem pasticerie. Gomat e makinës ishin si donas që në gojë bënin kërc-kërc. E keni parasysh ato pastashutat me krem, ato pastashutat e mëdhaja. Ashtu është makina ime, fikst. Ta hash fare është, ta hash po ju them. Ditën e dytë që ju afrova, të tregoj me sinqert tani, po shikoja reflektimin në pasqyrën e makinës. Mu duke vetja e madhe. Dhe si vajzë për shtëpi që jam, një ditë, i thash babi që t'i fusja një lavazh makinës në oborë. Aman me sa qefe kam larë, nuk e keni idenë. E shkëlqeva, arrita aty ku i hodha dhe parfum atje. Kur shikoja pasqyrimin tim, atë yllin që më shikonte, mendova që të bëja një postim direkt në Instagram. Dhe kisha marrë 1000 like direkt për një herë, e besoni dot? Mami, kur erdhi dhe më pa, si shpërblim tha, ti foto modele mamit, ullu të makina që do të bëj një foto. O, Zot, çfarë fotoje. Dhe sa po e postova në rrjetet sociale, 3000 like, 11 share dhe friend request pa fund. Por, rastësisht, mami dhe babi ikën në një fest dhe ikën me makinën e një miku. Dhe unë i hipa makinës dhe dola xhiro në për periferi të qytetit. Për siguri mora dhe një mikun tim, Devin. Unë hapa dritaren, Devin dhe zi radion dhe unë fillova të këndoja. Jo, telefonin nuk e mora fare në dorë, sepse nuk duhet ta marrësh telefonin kur ngjet makinën. Dhe telefonin e kishte Devi. Unë xhiroja makinën dhe Devi xhironte me kamerë. Por më tha mua, "Ktheu pak që të shikosh se sa like e marr në Instagram." E ktheva dhe më pas direkt vëmendje nga rruga. Më tha, "Shikoj pak se çfarë komentesh kanë shkruar." E pash me cep të syrit dhe direkt shkruva timonin për të parë rrugën. Dhe, më pas i thash, një sekundë të shikoj pak se çfarë komenti ka shkruar Gracie. Zjarr, 5000 like, nuk e besoja dot. Dhe saktë i kokën, bam! Makina e babit u shkatrua për plas pas një peme, tym gjithandej. Dhe nuk dinim se si t'ja bënim. Makina përpara ishte bërë si domate e shtypur gati për ketçap. Por Devi po dridhej, ishte i tmerruar. Mirë që isha me 20 km në orë, se po t'isha me 30, kush e di sa do isha vrarë. Disku i makinës rrotulloi 100 metra larg, ndërsa pasqyra djathtë mungonte. Ndërsa Devi po dridhej. Ky ishte momenti suspans ku policia mund të vinte në çdo sekond. Dhe Devi më tha, "A do që ti marr telefon prindet e tu?" tha dhe ti them. "I thash, unë vërtet do ta bëje këtë ti?" Tha, "Në fakt nuk dua," tha, "po në qofë se ti do, do i them," tha, "qfar do që ti them?" Unë i thash, "Dua që ti thuar se ti e kishtë e fajnë për përplasjen." No fulla e tira poshtë. Dhe pasaj filluam të gritë që shimshik. Jo po babi im është i egrë, jo po aji është lahtar fare, nuk do ma fali, e tjera e tjera. Por, në mëndin time, erdi si formula unë o një ide. Dhe i thash, "Ti merë babin tim telefon dhe thuaj që e kishtë e ti fajnë." Nërsa unë do të bëjtë një të një me babin tëndë. Në regu, e mori babin telefon dhe i tha, por babi si filli me pyeti, "Mei, si është?" A ju përgjigj, "Mei, top farë është, po makina kanë frikë se..." E mbylli telefoni babi me një ullëri mashtë madhe. Erdi radha ime, "Po ju e dini që këto vajzat janë si dramatike kështu." Edhe, "O gjaci Tomi, Devi përplasi makinën e babit, edhe është bërë shumë keq, jam shumë e tmerruar." Dhe në këto raste, në këto sekonda, vajza duhen falur me çik lot, me çik dënesa kështu. "Po, tani qitë fajë është i Devi dhe babi do të më vrasi, mua nuk di se çfarë të bëj." E mbylla telefonin. Shiva lotët dhe u kthena nga Devi që ishte ngjitur me mua.
ishte ngjitur me mua dhe unë I buzëqesh kështu. O divi, do ma falësh? Ase e bënti. Ai ngriti duart lart në qell dhe po zgurdullonte syt si një përbindësh. Më trëmbi në fakt. Dhe unë nisa duke vrapuar, policia, policia, ndim! Ai më kërcënoi. Dhe dy gjëra mbaj mend nga kjo. E para, ore kjo gjë është e padrejt. Në rrjetet sociale, në plot media, për aksidentin ton, një aksident nga dy adoleshentë ishin marrë 50.000 like, ndërsa në faqen time, asnjë like. Pse? Kjo është shumë e padrejt. Dhe gjëja e dytë, unë nuk më vjen keq për makinën, them të drejtën, për ngjyrën e pastër që kishte, po më vjen keq që nuk shoh dot më reflektimin tim në pasqyrë. Faleminderit.